Në djetor, një mik dhe kolegë më dërgon një adres Instagrami ku më shkruan të si më poshtë. Mira, mendoj që duhet të amarësh në podcast. është repist fantastik, poeti brezit të vetë, largë vulgut. Êshtë hipopi që i duhet këti brezi. Në fakt, ishte gjithë që undoja, pas i pash dy këng të tuat, nuk ishe shumë i famshëm, fik si ftuari që unë kërkoj, por ishe i talentuar, plot talent. Aris, falimderi që jesot këtu, Palem dhe që më thire mjëra. E ne o të të themë se pa audience dhe pa famë, kjo epoka po ka jonë herë të avonë në nëzirë jashtë. E vërtet. Si doja bëjmë. Në shumë e vërtetë. Bajë që farë konsiderojmë famë, të jeshi famë shumë. Të jesh atje, të dukësh, të të njojnë, mm -hmm. të kesh vëmëndje. Dhe pasaj, pikpyrët jam me madhe që një ngrimë që personajit famë është për që farë është njohër që jetojmë në fakt, nuk Engatronë disi suksesin me famën, talentin me shfaqëjan, dhe është kohë e famës më shumë, ajo s'jallë, si ndjekës më shumë, më shumë njerëz në klabe, ba. më shumë klikime në YouTube, më shumë para. Po, po diskutoja me disa mi qmitë, uh, ti e di që unë jam ka puka, se kemi folur bashkë që nëj fjalë gëgnisht të më pështoj. A ma të pështoj nëj tja, nëj gëgnisht të, mpshtoj, të mpshtoj, shumë e buhur. A ma shumë e buhur mundohem zakonisht jap edhe tendencën e, e gjuhës tonë standarde letrare mm -hmm. që më shumë njerëz të arrin të të perceptojnë atë për cilin un po flas. Mm -hmm. Po dis, diskutoja me disa shokë të dhe ata po më pyesin se çfarë është suksesi për mua. Mm -hmm. Dhe është një pyetje shumë e vështirë, sepse nëse suksesi është vetëm para, atëherë un nuk jam i suksesshëm. Mm -hmm. Nëse suksesi është punë mirë, talent, dhe arritje me forcën tënde dhe pa kompromise, atër e më ndaj vetën shumë sukses shumë. A ka mundësi të kemi sukses pa ndo një kompromis gjatë rrugës? Në... E me ndonë vërtet këtë e beson? beson? Them drejten, diri tani, unë pa kompromise e kam bërë. Ne a kemi një studios mm -hmm. 4-5 vetë në studion tonë. Kemi arritur të japim koncerte dhe të bëjmë këngë që kanë arritur në 25 këngët më të famshme në botë, si këngat e molla, dhe kemi dhënë koncert para parej 100.000 vetave në Rusi, kemi dhënë koncertit në, koncerti në Bielorusi, dhe bënim një tur në Europën lindore por erdi pandemija që i punë gjithve. Këngët e mija ka një audiencë për 200.000 vetash, nuk janë shumë në tregun tonë, sepse për shkak të klikimeve të blera, për shkak të pompozitetit që japim këngve, por për shkak të kontentit, pra sa uh, cilësisë e këngës dhe vështirësisë që ka ajo për të gëlltitur nga publiku, nëse mua më kanë klikuar 200 mijë veta, për mua shumë arritje dhe i falenderoj. Si e shpjegon suksesin e këngës të Molla në pjesën uh, lindore të Europës? Do ta kuptoj. Në, në fakt ajo ka shumë çuditshëm. Uh -huh. Ne kemi publikuar një këngë dhe na kanë kontaktuar që kënga po pëlqehet në vendet e Europës lindore, pra njerëzit po bënin video me këtë këngë, ndo sepse via melodike e këngës është ku këti moj ajshë, moj të molla, aman molla, është diska me influenza pak turke, nëse mund të them, edhe ju ka ardhur paksa familjare vendeve. Si është kjo punoj, njerëzit e duan të sinjashmi. Po, vërtet. Ha, nuk e duan shumë atë të ndryshme, të, rej. të, të rejnë fare. Si është pjegon? Sepse nuk ju e komfort, konfort. Reja të nxerë nga konfortin. Si Ti të, të përqenë reja? T'i duke është tipikisht njeri që... të dalë nga komforti, a vërtet. Të dalësh nga komforti. Ta jebë mundësi në Shqipëria, dalësh nga komforti. Tirana. Besoj se Shqipëria ta jebë shumë mundësi në dalësh nga komforti, mm -hmm. sepse Shqipëria është në komfort. Etepse duke si një vend kaotik, mëndimi im, ka komfort në kaosin e vetë. Pra njerëzit, funksionujen me të njërtat uh, mekanizma, veprimi në këtë mm -hmm. kaos, Pra, po dilja dje për vrap, dhe gjitha jo që po një gjoja ishte, djali im ka ikë në Gjermani, djali im ka ikë andej, unë e martova vajzën ti me atë që jeton të jashtë, pra, një kemi disa stereotipe, disa gjëra që janë shumë konformiste për ne, dhe ne duham të ikim, ne duham leku në shpetë, në qito kafe që ulesh me bashkë më e mi, se cili do leku në shpetë. Për të bërë lekë, sigurisht që du të dalish nga komforti, po thjesht ideja që kjo vetëm kjo është zgjidhja, ti jep një farë lloj sigurie, leko shpejt. Dhe ata ta eksperimentosh me artin, me rrymën muzikore, me pasione, siç mm -hmm. që bëjnë edhe djemt. <laughs> ti kur ke punuar për herë të parë? Sa vjeç ke qenë? 18. Cila ka qen puna jote e parë? Kam punuar në call center për herë ah. të parë. Po, sapo ishin krijuar aso kohë call centerat e parë. Kam punuar në call center, Qëfar shqisë si jenë call center? Qëfar përbërë? Cila ishte punajat të pozicionit? Bënë promovonim energji elektrike të rinovuashme. <laughs> Edhe... Si e promovoj ti këta? E mund të arri bësh? Se mbaj mend them drejten, se kanë kaluar disa vite që të mbaj mend kompanin, po zakonisht një vëthenim që, që me kompaninë ton kanë qëmi më tulta, uh -huh. pra kjo është pjesa shqitjes. Aso ko ishe vështirë gjeje punë dhe unë kisha qatë ko dëshirë të mjerësha me muzikë. Dhe uh -huh. më duhet gjeja një mënyrë që siguroja të ardhurat. Shisje? Ishe i zotin në shitje? Po. Për qëfar shqueshe? Për empati. Sa e bukë, më përqenë shumë njerëzit që kanë empati. Sa e rëndësishme është empati anjeta, apo jo aris? A shumë rëndësishme. Sepse... Nuk e vlerësojmë sa duhet? A, shë vërtet. Sepse ne kemi dhënë shumë rëndësi mendimit dhe jo empatis dhe jo emocioneve tona është për mendimin tim bota po hec shumë shpejt me mendim dhe kam beto shumë e prapametur me zhvillimin e emocioneve. Pra, dita ditës në rrethin tim shoqëror, unë shoh meshkuj dhe vajza që nuk dinë të artikulojnë emocionet e tyre. Dhe për shembull thon janë me nerva, po mund të mos jenë me nerva, janë të mërzitur ose janë të acaruar. Por çdo lloj emocioni duhet të mërtohet si duhet që ne fillojmë bëjmë pache me emocionet dhe t'i njohim. Dhe kultura jonë, A ky kaos i konformist të joni, që ne duham shumë. Dhe mi mi thonë, më pëllqenë Shqipëria se është kaotike, nuk rritë do të një vend me regullë. Ky kaos nuk të jepë e mundësin të dali koha dhe të të njohë është vetën të ndë dhe të mesh me emocionit të tua, ti shpreje është për shkakt mentalitetit dhe kulturës. Mendon që të rinjë të kanë problem këtë raportin me emocionet të tyre, të rinjë të po, sotën? Po, E kuptonë jo vetëm nga mishtë të tu, po e kuptonë dhe nga ndjekësit e tu? E kuptonë dhe nga ndjekësit e mi. Zakonisht, kur Mm -hmm, margudzimin të the me ndonjë këngë, mm -hmm. uh, di shka që nuk është thënë më përparo, ose me ndojë unë që nuk është thënë, së pasion nuk mund të një gjitha këngë që dalin. Uh, ka një që shkruajnë kështu e ndjeva dhonë, nuk mund të ta flisja, apo kështu e ndjeva, uh, më ndimove, mm -hmm. pra, jep një farloj këthjelsie, uh, në momentin që a je vërre që emocioni, që aje pëndjen, t a i pëndjen, unë arrita dhe ta përkthej me fjalë dhe me tingëve muzikore. Kur dhe gjova këngët e tua, dy këngë e YouTube kam dhe gjuar. Edhe mund të dhe ta them kolegun dhe mikun që më sugjeroj, është të janë hysko. Po, falen dhe falenderoj. <laughs> a a i më tha dhe bëri shumë mirë. Uh, ajo që kuptova tek tekstet e tua, dhe aty vura pikën të ashpon, do të gjej, let's kill one, se kështë është pseudonimit uh, muzikore, e mërinit i artit, edhe mm. do të bisedoj me të përshka këtë teksteve të tua. Sepse ishin tekstet që në këndvështimin tim, në opinionin tim, i flisnin brezit dhe ishin këngë që ti doje që njështë të reflektoni me këngë të tua, pa. jo të kërcenin, jo të argëtojshë. Po. Ti dhe edhe mund të kërceshë të të argëtoash. Po ishin këngë që të bënin të, të futeshe brënda vete, zë të mendoje pak. E ke të qëllim këta. Êshtë qëllim. Qëlin. Edhe në momenti që ne mundohemi, ose në rrjetë natyrshëm të bëjmë një këngë që është kërcyeshme, hmm. uh, gjithmonë nuk kam tendencen të ngrej një pikë pyetje ose të lënë një mesaj sa do të vogël. Dhe kënga të molla që ka qenë komercialisht shumë, shumë e sukseshme dhe është një këngë praktikisht e thjeshtë, sepse është përsëritëse, ku këti moja e shëmoj të molla, përsa i përket tekstit, unë aty në pjesën time kam bërë mitin e Adamit dhe Evës, dhe i them, Aisha, ama molën si Eva Adamit, me katin po të ashtëm shefun po shfustanit, unë e du shumë pasha, kryte mamit, mos e mështime këtë tango me djalin pra me më katin. Pa varsi se njerëzit mund të ketë kërcyrë me këtë këngë, unë e kam kënduar, disa njerëz kanë marrë për së përthyër kontekstin e fjalëve të mija, disa njerëz e kanë kërcyrë, dhe unë me të dyja raset jam shumë i lundër. Për <laughs> do jam shumë mirë. Ti të këtë dojë jam shumë? Njeri ju si qenje ka dhe shqirtë kuptohet. Pra, këtë do të vëshrejmë në, në përdishmërin tonë, njeri ju do të kuptohet. Njeri ka nevoj për njeri ju. A, Edhe ndjesia më e bukur që un marr është kur kuptohem për atë që bëj. Ëh. Por nuk mund të them se nuk e shijoj një koncert. Pasi edhe një koncert po vlerësohet muzika, mm e djembe që janë kompozitor dhe ata kanë dhënë një kontribut shumë të madh, po vlerësohet e gjithë puna totale dhe po kërcej. Për te fjalëve të mia. Sepse fjalët në këtë intervistë mund të jenë shumë bukura, po mënyra se si është bërë skena, djem që punojnë këtu është fantastike dhe kompleton. Cila është mosha që të ndjekë ty më shumë? është shumë e që dishme, sepse mua në koncerte me vinë 16, 17, 18, 19, 20, 21, Pas taj ka 20, 21, 22, 38, 37, Më ndjekin të gjitha mosha, të shikur për momentin kem gjithë një të mesme. Mm -hmm. Por në koncerte më vinë rinia. Këtë veri shatë e kësa një hilë. Mm -hmm. Edhe Uh, unë nuk është se, unë e dëgjojë muzikën, e pëlqej, po nuk është se, nuk një shumë emra. Do me thënë, le të themi që kam ngecur të këbionë, së Rihana. Në qartë. <laughs> jo, të animë përqen dhe Harry Styles. Okay. <laughs> Këshu kam do një prurje të re në, në shqirë e mja muzikore. Dhe ajo që më përri për shtypje, e para njërë të shotë ty shumë si personalitet në koncertet tila, ishte rinja. Mm? Unë në fakt kisha kryuar një për të gabuar edhe unë, si shumë të tjerë edhe njësur nga modele që jepë sot televizionja apo Instagramin, që rinja jonë kishte një fytyrë. Në fakt në kështë e vërtet. Pash, a ishtë shumë njërës cool, me që e përmëndim shumë se shpejë në anglisht cool, shumë të veçanë, shumë... Edhe, qëfar bëja si gazetare, e... brënda sa ta nuk e dinin asë nuk më një fare, <laughs> i pyesja nga ishin, sepse bëndoja që ndoshta nuk janë nga Tirana, ndoshta nuk janë nga Shqipëria, ishin gjithë nga Shqipëria. Dhe ishin shumë të veçanë, dhe ishin një brez, që nuk e di është fshehur, më lumë të roj, bërë edhe një shkrim, po ku rinë këta? Pse nuk i shojnë shumë? Sepse nuk ka njërë zgudzin shumë ti përfajsojnë. Po ja ti për shumë, nuk i përfajsojnë ta. Më <laughs> jam vetëm, okay. e vërtet është jam vetëm. Edhe vetëm me grupin tim kreativ që jemi 4-5 vetë dhe qash gjithë këtë barikatë të madhe që është vendosur për 18 vite nga artistë të vjetër dhe nga një mentalitet i caktuar është mase vështirë. Po më thuaj që është njëta taj gjithë dhe në muzikë, se me politikë, si me më... gjithë fushat e tjera në Shqipëri. Unë flasë me miqët e mi dhe më thonë që jemi mërzitor tashmë dhe nuk du më të shkojmë në klabe, sepse janë njëta atë ftyra, janë 5-6 veta, edhe nuk për japin hapsirë të rinjëve. Edhe unë kam frikë se qitë kjoj mos interes nga këta të rinjë që janë super cool, këta të rinjë me zi kanë pritë që t'ju vi dikush, Action Bronson që është një legend, hip-hopin në Amerikë, ti vi dhe ti marri në Sunny ti ta marri Sunny Hill i sori dhe, dhe ata të kenë mundësin të ashojnë dhe të kërcenë, sepse janë të pa përfajsoar. Përfajsojnë nga unë, po përfajsojnë virtualisht dhe në disa koncerte që për momentin janë të pakta. Po, nëse këta të rinjë janë shumë, këta mund të bëjnë diferencë? Por nuk e bëjnë ata që kanë biznesin. Po të biznesi është i varur besoj nga njerëzit që vinë në klube, nga trind. është një fakt interesant, po të keshë vërë reta një muzika tekno ka filluar dhe ljudëson, muzika elektronike. Uh -huh. Dhe po bisedoja me një mikun tim që mere dhe është promovua se si kësaj muzike. Dhe thash, si ka mundësi, thash, nuk dalin artista tri rap, uh, uh -huh. R&B, që farë dhe qovë banda. Sepse një DJ për luajtur muzike elektronike që nuk e ka kompozuar vetë, kërkon një shumë minimale gjë cilën nuk mund të më japësh mua pasi eforti dhe mundimi që unë bëj për të krijuar një këngë me videoklip, me kompozim, me mix master, me promovim, me gjithë konceptin është shumë i madh. Dhe unë kërkoj kushtet e tjera. Dhe, dhe këta vendosin të marrin këta DJ sepse këta kanë një kosto ekstrem minimale. Dhe thon, për dje sa nuk ka autoritet që të më mbroj mund të drejtën autorit, thon, unë këngën e kilo ose luj me DJ. Pse ta thrasë? Oh, dhe në këtë rast kanë të drejta bëjnë? Si regull, jo. Ja. Po qëfar bëjnë në këtë raste? Unë nuk kam ku drejtohëm. Jo, asë nuk lujt... kam ku drejtohëm kur marrin lajma apo podcaste dhe mund të edhe ta i emrin fare. <laughs> Vërtet nuk kemi ku drejtohëm. Êshtë e trisht. Sepse nina o bëkën nga molla shumë e famshme dhe këtu pëlluonin klabet non stop dhe nuk thrisni ne. Po nuk nga bëjnë realisht, nuk nga bëjnë dëmë ne ashtë shumë sa i bëjnë kulturës dhe biznesis se tyre mm -hmm. në jetë gjatësi. Dhe realisht e mendoj këta. Sepse unë si mund të bëj këtë profesion, mund zjetë bëj tjetër dhe jeta ime dhe jetë shumë e paqë dhe e qetë. A e ndoqë i San Remo? Dy netë. Mm -hmm. E ndoqë a... Si do duke të rindë? Ha, unë kam i problem. Show i shte fantastik. Mm -hmm. I organizuar mirë, shikushmeria u rritë masivisht, por nuk është se ndjek shumë muzikë në italiane për shkak të soundit, pra po të ndjoj edhe Ultimon, që është artisti që po konkuronte me Gjante Meros Ramazotin, Balada. Ka një mënyrë, janë shumë tradicional dhe janë shumë um, të jenë shumë autoktonë ato që bëjnë ata. Dhe ata nuk mundojnë të kuptojnë të kopjojnë Amerikën, sorry. Ata bëjnë atë që shumë mirë bëjnë. Ti është mua së më Fakti që kishte shumë të rinë në Saremo? Ashtë fantastike. A të e thiu Mahmudi, që i erdi një emigrant dhe fitoj dhe ishte fantastik, super artist. Pra, edhi Mahmudi. Pasaj ndodhi me Maneskin, uh -huh. pasaj me Blankon dhe Mahmudin, pra pe marin vetëm të rinë. Blankon i theu pak ato vazot. Po, po, po. Ka një debat tashmë për shumë në Italië, për qështje në diversiteti, që okej okay, shumë mirë, liria të drejta, liria seksuale, ishte ajo që dominoj tekstet edhe mesajet mm -hmm. e San Remus. Qërë me ndonë ti për këta? O, oh, ne jemi vite e dritë largë. Do të kuptojmë se si qëfar nevoja është ka një popullë. Uh, ne të luftojmë ne për të drejtat seksuale, dhe thotë që personi që po lufton për këtë drejtat, do të vinë nga një shtresë me të ardhur ekonomike dhe me një shkollim të mirë. Sepse dikush nga Bathoria, aty ku jam rritun, nuk di të luftojë për drejtat e veta seksuale. Biles nuk i ka fula askush për seksin në shtëpi. Kështu që Po nuk është se seksin e njëri e gjet, e njëu e, e njëu është ndryshe, është ndryshe ta flasësh. Mm. Është ndryshe të edukohesh mbi të mm. dhe është ndryshe ta bësh, sepse ndryshe nga kafshët, edhe kafshët kryen marrëdhënie seksuale por ne kemi një përcetim se qëfar është një mardhënje seksuale. Pra ne në pik pyetje pyetja dhe pasaj themi na pëlqen kjo mardhënje dhe s'na pëlqen ajo mardhënje. Kur në të vërtet dhe primi është i njëjtë. Dhe me ndoj se ka dhe këtu levizje dhe ka rini që për e bëjnë dhe shumë e mirë. Ryma hip-hop për mua ka bërë një revolucion. Këj artise si tajna të cilat për po flasin për po shprinë seksualitetin e tyre në mazë dhe shfemër, që shkjera parë dhe më komplimente, por jemi një popull që një popull dhe të ishosh nevoja që ka. Ne kemi nevoja siguria akoma. Dhe kesh jetë këda. Sa le kebo, la. të të shpuna. Dhe tjetër mua betësh, ke kam në një, që për në gjurë rrugë. Dhe më thënë, këto janë fjallë të rrugës, unë këtu mendoj se janë për, për cilë rrugën. Dhe më thënë, gjithë aspektim, karierës time muzikore, është disi disi elitar, por është edhe rruga. Unë do doja që kisha mundësi të hasja rrugën, se elita s'ka nevojë për mua, shpresoj. <gjubë> do më thon <dhe> shpresoj. <gjubë> edhe s'besoj të them drejtën, por që shpresoj të, të ketë nevojë për njerëz si ty ari, pse? Da. Un besoj ka nevojë më shumë rruga, sepse elita ka mundsinë, ka kohën, ka, ka librin në dorë. Elita vendos për rrugën ama. Jo elita e mirë, se duhet të përcaktojmë se çfarë është elit Dhe me thënë dikush nuk është elitar sepse ka lekë. Por sepse ka një edukim të caktuar. Se lek kanë, dhe doj politikanës që dalin e shahen aty me farë e fisni. Pës... Qërë mendohën ti për politikën në Shqipëri? The mdrejde nuk me ndojë. E ndjeka, apo? Me updatojnë shëqëria, mm -hmm. sepse janë më të interesuar se hun. <laughs> Unë jëm kritikua si dhe tyra ime si, mm si muzikan, është që si tek shkryuas, është që unë të kritikoj. Pra muzika rap është një anarki ose një, një kryengritje kundrejt uh, kryeministrit, uh, autoritetit që ka një shtetë, që farë do lojtë qofta, jo, tirani, uhum. demokraci, mbretëri, dhe këshu ka njësur levizja e muzikës rap. Pra për të kritikuar dhe për të promovuar të drejtat tua. Dhe këngët e mia këtë kanë, kënga qytetit thotë qytetit temja kanë vrapend po prapa gjungël, supën su në presi me uftofe djegun buzën, para semaforit ma forin me kohën, kafe ulem, ne na vjedhin bukën, ne në kafe ulem. ulem. Tani do ma tregosh pak atë historin që do të bëje një koncert të kë uh, muzeu gjetheve? A po, kish, kishim uh. dëshirë të organizonim diska të muzeu gjetheve dhe duham të organizojmë në fakt shpresoj, do më thënë, nëse mundem, sepse tentativat tona të para dështuan. Po pse dështuan, se kjo historia që më tregove, kjo ishte ma më, më interesant po. e gjithave. Dhe, dhe, dhe kjo ka në gjenez një problem që ne për e hasem si shëqëri. Unë doja të organizoja albumim që u drëno për me tregu mm -hmm. dhe është me një kënimin tim tjetër së rej, së një jem si kilo a dhe së rej. Dhe është frimzu nga atë zef plumi, nga vebra tjirë, në vetëm për me tregu. Uh, unë kam dashru të siel problematikat psikike uh, që janë të njeta mes dy sisteme, pra komunizmi dhe kësaj pseudodemokracie që ne quen demokraci. Edhe këngët flasin për problemet që hasë brezim, pra këj brezi pashëruar, që ka lindur në basë marimit komunizmit, që do të të kupton të qëfarë demokracia dhe ngelli gjithmonë themin e në gjupë populore pra pas mishë aspeshkë ne do organizonim një event me të, të hyrje të ndryshme, se cila këngë të tjetë të një emocion. Dhe unë po kërkoja se si gjeja një zidhje dhe Agencia Kreative e Tiranës, që është në në bashkin, ishin shumë të akër të abënin, bilesish Ministre e Kulturës, Mirella Kumbaro, nga që ka thënë që është fanë e muzikës ti me gjithë që unë nuk e kam pritur kurë, Ta mund tha që duhet ta bëjmë për të shëruar që njerëzit të vinë sepse Muzeu Gjeteve pra i shtëpia e spionazhit është ajo që ka dënuar të gjithë të burgosurit politik në kohën e komunizmit. Pra ishte një proces shërimi. Dhe ministria, që tashmë është ministre e turizmit, ë uh, nga nga dëshira e madhe për të bërë këtë event, të cilin unë falenderoj. Ishte shumë e saktë, dhe më thonë të arrisë të marrë në orën 9:30 dhe në 9:30 më merte për të bërë këtë event. Dhe Të gjithë ishim të angazhuar edhe i bëm gjitha gati, ne po donim të bënim dhe qaluam tek puntore të thjeshtë. Pra ne qaluam sepse nuk gjenim njerë që do organizonin, ku do vendosëshin kariket, e, si do montoheshin dritat, mm -hmm. si do montoheshin kamerat, si do montohi audio ja, mm -hmm. dhe jo tek mjeshtri që din të ndriqojnë, se ata i gjenë se ja ku janë djemë tu. Po, po. po ne na duesh një gjirat më bazike, pra forës punëtore që do paguaj dhe do paguaj mirë për ta bërë të mundër këta aktivitet. Se ku i kërkuat dhe qëfar për gjithë e morat? I herë thanë than, po dhe pasaj në lanë baldë. Po pse nuk vini? Thjesht nuk erda, nuk u shpatë. Po nuk e kuptoj, sepse këtu ka munges për forës punëtore, mu më thonë miqë të miqë janë, ka një lokal më thonë, më frik kam se më kam ajeri se sa më dështon biznesi. <gjë> pra këtu nga që po ikin rinia shumë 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 shpejt dhe ka ndodhë dhe fenomen tjetër, se unë thash kam punuar në call center. Call centeri ka paralizuar dhe demoralizuar të gjithë të rinë, sepse rëgjithja me shpejt, me mirë, për të marë 700, 800 dhe pasaj o s'ka të avanë, se njërëzit majnë shumë lek në për call centera. Dhe i ka bërë njërëzit pa pasione, nuk nuk do kush të bëhet kameraman, nuk do kush të editoj, nuk do të kush të mësoj djemë të din after effectsin, ose të bëhet producenti mirë, ose të bëhet tek shkryuesi mirë, ose kanta autori mirë. Ne qohemi sot, shkojmë në call center, si shkam bërë dhe unë, sepse kisha nevoj për lek, por një moment, kur ti kje ruaj të rdisa lek me njanë, tu të menosh, kush jam unë dhe që farë dua. Kusua që i ka e qërë Ka e qërë ndrat. Shok tu ka në ashtu si ti? Se ditëm them drejtë nëse i kanë vrarë, se kanë pasur. Flet me ta. Flas. Ës ndryshe thot dikush ka ëndra dhe është ndryshe luftoi dikush sado pak për ëndra. Për këtë dytën e kisha. Po, pjesa më e madhe e shoqërisë time nuk luftojnë. Dhe edhe kur ndjeku në ëndrën tim aty i duket luks. Në fakt është luks, Aris. Edhe po është, është edhe në do nevoj. kurajo dhe është shumë nevoj, por do këtë të ndjekë është ndërën. vërtet. Ndo në disa rethana të duket si konformizmi është një zgjidhja, Komforti, më thonjë za, sepse në base i duke jërë mund tjesh në pache dhe rahat me jetën tënde, por nuk e i lumëtur, nuk e duke bërë atë që Mën do, që. dhe shumë e rëndësishme. Kështu që, a, kanë edhe s'kanë fajthe mund? Unë dua thjesht në grej pikë pyetje, dhe nëse kanë të kursejnë, sepse leku i shpejt dhe shpenzo shpejt, të kursejnë dhe të ndjekin në ndratë të tyre. Se kush ka faj, Cile është filozofia jote në jetë? Jo, Ndra Melek? Unë kam ledzua shumë filozofi për shumë vite dhe pashtaj më shdashë shumë vite për ta që bërë, gjithat dhe që kam ledzuar. Dhe realisht për mundohem për ditë dhe që i dashëri dhe bukurin që onat mund të tjeshtë atë mundshme. Pasit... Sa më përqehu kjo, që ke të zhbërë gjithë filozofin që ke kë letëzuar. Po. Pa... Në fakt, nuk është e klibrat e gjithë gjithja jetës. Sështë, ha, se sështë fare dhe e klibrat. Dhe ja sështë fare dhe klibrat. Unë a shumë mendoja, sështë mendoja që ishën të librat, po sështë fare dhe klibrat. Ku është e jeta, në fatë? është e momenti. Tek të qenit prezent në moment. Sepse mendimet tona kanë tendencën, gjithmonë të uthe në ko. Unë i them të mi për shaka dhe për, për humor në njerë, thëmë, kemi përvu në këtë kohë ku jetojmë ne, të rrimë shpi 20 minuta kështu. Dhe ty di qatë ndodhë, fillojnë të vinë i më të shmëndëra. Pra, ti fillon edhe veri mendimet e tua se si të gjenë gjyrat film. Film. Do me thonë ti thua s'kam lajenët. Dhe dhe nësë si ki la ka javë. Ose mua për shemë kër ulem i 10 minuta dhe dua të pushoj sepse ti pa e veri më mirë se sa unë pasi sepse ti ke hasur edhe një gjenerat tjetër se sa shpejt është bërë jeta. Dhe se sa shpesh për konsumojmë informacion dhe mënyrë shpejt. Patrish 20 minuta është bërë shumë e vështirë për brezin tim dhe për këta të rinë. Të rinë pa telefon, pa zhë, pa bërë as zhë fare dhe të ullën dhe të rinë 20 minuta. Jo, nuk e, e, e bën askush, nuk ka dëshirë të bën njëri. Dhe kjo është e bukura. Nuk bëj, të, kur nuk e kam celularin, ti mungon? Êshtë po pra, po e bukura është të eksperimentosh. Jo të thuash, unë duhet të bëj dhe të Ta. ushtrosh një dhumë psikologjike ndaj vetës, pse se bëra ja, jam i pa aftë, nuk është kjo, eksperimento, bëje 5, 3, 2, 25, që nësi ka. Që farë me ndonë t'ja rrisë për dashurin? Të vërtetën, ja, paksa radikale e vërteta ime, unë me ndojë se njëri jo nuk e nje. Pra nëse i thu dikuj të dua, është, është fjale madhe, sepse është promovuar gjithmonë si fjale madhe, por nuk e njojmë, sepse dashurit dhe thotë, mos kesh ego, pra unë të jemi barabartë me ty, dhe jetë ime të ketë po ashtë vlerë se sa e jotja. Kjo është dashuria e të dhënit, e të parit jetën njerëzit dhe gjithë gjërë e theje në mënyrë shumë të gjërë. Pa, dhe në të njëtë bujare. Dashuria është dhe, dhe talështjetrin të, të ikë për shumë. Ajo është dashuria me madhe.